po i këndojnë komandantit Adem Jasharit. Madje kove të fundit, këtë këngë i është dashur që ta këndojmë mjaft shumë. Kjo pasi shumë bashkëluftar të komandantit po ballafaqohet me drejtësi në Hagë. Por Enver Gashit, i cili është edhe ish ushtari i UÇK-s, nuk po i pëlqen ideja që në banerin e vendosur në qendër të Prishtinës mungojnë disa emra. Miri shkon me komandata, a den mos shikon fillimi, miri shkon me komandata se dyqysh se njerëzit pak po prej kën pak, a den edhe atë bibe në fantastike ja ta mat më këta më do unë kisha po që i shkon më mirë. Ky madje jep edhe një arsye tjetër sepse mund të mos jenë të përfshirë të gjithë arrestuarit nga zyra prokurorit të specializuar. Tash që shpo flitet, në që se gjithaj numër që e kanë konfirmu ata që ka me shku atje, në ashtë edhe dhe reklama kishë me konë shumë e mollë, tash unë me qatë syesha. E dikush tjetër, thot që ndoshtë të prarësue të gradës mund të jetë bërë kjo ndasi. Jenë kanë gradu ma shumë të me thonë, ata kanë cenë dhe hisa politikë, ta jenë kanë matë, s'kanë mujtë edhe me konë bashkë. Për këtë kanë reaguar edhe shoqatët e dalën nga lufta. Fatan Klinaku, nga organizata veteranëve të luftës, me anë të një shkrimi në Facebook, ka thënë që Liria ka emër, por jo emra të përveçëm. E për këto reagime, kanë folur edhe organizatorët e platformës Liria ka emër. Si pas tyre, kjo platformë ka si synim që çdo javë të përqejë një mesazh në bazë të zhvillimeve që ndodhin. Çdo javë ka një narrativ, po. Kështu ka qenë. Dhe neve kjo narrativ na është shkum pak, në fund me thonë kështu pak si ma sinqerisht, për shkak të ndodhive që i përmendi Ismaili. Dhe këtë javë, dhe me thonë, narrativa është përfundu me katër emrat që këtë javë kanë qenë top lajmë edhe në mediat lokale dhe në mediat botërore, sepse këtë javë kanë ndodhë. Organizatorët dhe kësaj platforme kanë bërthire që të kontribuohet nga secili që përpjekja për liri të dokumentohet sa më shumë.